Rendi i veturave është i gjatë në fshatin Cernis të Gjilanit. Caki i qytetarve të kësaj ane të ejtën është fabrika e mjelit, por për ta bler një thes me mjel si pas tyre duhet të pritet për orë të tëra, ndërsa rendin duhet të azësh qysh herët në mëngjes. Për orës 10 jam në rend, për orës 10. Dere, tash edhe kërë shkoj një thes, e marë mjel edhe shkoj të shpi. Që 2 orë jam të pritë Dhe ato me morë ka një thes. Po, ta shpedi ime nga petu dhe se kim kume ditë. Para një orës jam marë tu, si po shqit më kane ona këtu. Ka një thes të në pej, jopin, po i ka rukë panika njerës. Që një orë e qys, a i kretari ka para pa qenë të jashtë sa konshme, pa levizje. Ndërko si pas pronarit të kësaj fabrike, rezervat kanë filluar të argjohen pasi ka shqitje të madhe të mjelit këto 3 ditët e fundit. Rezerva ka për një këtë shkurt nëse nuk vjen nga importit grën. Në mëllin nuk ka rast për mi dhe të rëthesin që e pagun asë një njëri. Po mundësimi fornizu, sa kem kërkesa nuk ka. Por përveç banorëve të Anamuravës mjell në këtë fabrik po blejnë edhe banorët shqiptar të Bujanovcit e qyteteve të tjera të Kosovës. Në anën tjetër nën kryetari i Gjilanit Arber Ismaili thëtë se nuk ka nevoj për panik pasi ka mjell e gjera tjera ushqimore me bullek. Fati i mirë i kësaj situatë është që kemi edhe njerëz vullnetit mirë, operator ndryshëm, njerëz të mirë që kanë shpreha dishmëri me ndihmu edhe në baza vetanake, me ndihmu komunën në këtë drejtim dhe nuk ka vend për panik. Me gjithat, qyteti i Gjilanit deri më tani nuk ka asnjë të infektuar me koronavirus.